Unë për vetën time kam qenë në për fabrikat ndryshme në Evropë. Edhe fabrikat cilat funksionojnë në Evropë, edhe merren me ta marrim shumë me përpunim të mishit konkretisht. Në Kosovë, Agjencia Ushqimit dhe Veterinas nuk i kishte lejuar me punu. Ato le ta dinë botërisht. Në Evropë punojnë. Evropa kërkon prej neve standarde, po vetë standarde nuk i ka kërka. Normal se ka kompani që janë superiore, edhe janë të ngritur në standarde të larta, po edhe ka kompani që janë standarde shumë tepër të ulta duke punue, edhe na kemi atë bindjen se e po produkt evropian. Ajo nuk ekziston, do të thonë këtu sa do kudo, ne mundemi si shqiptar mos të arrim të kemi njohurinë e duhur për produktet cilësore. Ndoshta nuk del shija mirë, po diçka keq nuk bëjmë. Asë një prej produsve vendor që prodon produkte ushqimore nuk prodon produkte cilat mund të dëmtojnë shëndetin e njeriut, se fillimisht na jemi vetë konsumator. Pasta jemi edhe të njofshëm se kemi punëtor të cilët janë mesin ton, punëtor të ndryshëm, se sot është në punë, nesër e lëshon punën. Kur e lëshon punën, ati e lëshon edhe gojën, domethënë nuk mundesh më anal gojën, ai mund më tregu kret si është punuar, çka është punuar, tek është punuar, çka është punuar keq. Në kompaninë ton ka 5 fish më shumë punëtor të cilët kanë punuar me kohën e kanë shkuar se sa punëtor që punojnë në kompani. Në kompani punojnë 75 punëtor, po sigurisht kanë punuar mbi 3-400 vet. Në ndërkohë edhe kanë punuar, kanë shkuar, kanë punuar, kanë shkuar. Domethënë nuk mundesh të menal gojën nëse diçka keq punon. Kompanitë kosovare janë më të sigurtat, më të mirat për produkte. Qofshin produktet e qumshtit, mishit, zarzavatët, gjitha gjonat, pemat, perimat, kretse, edhe spërkatje nuk ka për pem, me pesticide, me insekticide, me kutadione që ndërmëtojnë shëndetin e njeriut, edhe shumë janë njerës ma korekt se ne tek e fundit jemi musliman dhe e dim se kemi përgjësi në botën tjetër.